do te só pode ali do que o de Shirua, e se há de depois, vem da Shqipria, dhe Kosova, milion të shëndes. Doktor Madhu Krishman, kryetar ndjeri, kryetar ndjeri misioni diplomatik për pace dhe prosperitet, i akredituar në fondet e bashkuara, bashkimi Europian dhe në shtetet e bashkuara të Amerikës, si dhe kryus dhe kryetar i akademisë universale botërore për pace Meselin në New York. Doktor Shefki Hysa, përfaqësues i misionit diplomatik për pace dhe prosperitet në Shqipëri. Doktor Enver Ferizaj, presidenti i Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar dhe antar i bordit të institucionit diplomatik për pace dhe prosperitet në Shqipëri. Akademik Isa Mustafa, kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Përshëndesim ekipën ndërgjegjëse dhe monitoruese të KFOR-it, që janë prezente. Kryetarin e Gjilanit, Lutfi Aziri. Kryetarin e Komunës të Ferizaj, Muarem Spaqa. Përshëndesim familjet e dëshmorëve, veteranët e luftës, përfaqësuesit e partive politike që janë prezente, shqiptarët komunal dhe të pranishmit të tjerë. Me emër të institucioneve komunale, fjalën do ta marrë Zonjusha Katrina Sulejmani, drejtoresh për kulturë, rini dhe sport pranë komunës së Lidhjes. Populli shqiptar ka më të kanë nërguar për paqen, por kjo popull për paqen edhe pa punëban. Prej shambull në nën Teresës e shumë personaliteteve të tjera paqe dëshëse. Por sot, kjo epitet po i me njëri që ka më të misionin ishte paqen. Këtë mision e ka dëshmuar në të kaluarën, për këtë mision po punën e të tashmen, dhe këtë mision do të vërdoj edhe në të ardhme. Darja e këtë titullë i përvesë të shëndirë për kryetarin e komunës atë realitin, është edhe më shumë derë për qytetarë të Lidhjes dhe mbarë shqiptarët për te. Me lejën të huaj në emër të institucionit, do të falendrojë zotrin Madhu Krishan, president deri i Akademisë Botërore për Paqe dhe Prosperitet, dhe delegacionin e ti për këtë epitet që sot po i për kryetarë të komunës zotri Sokol Halitit. Ne e vlerësojmë shumë ndihmën tuaj që keni dhënë vendit tonë në kohë të vështira, por ne e vlerësojmë dhe e çmojmë shumë që sot keni ardhur përsëri për qëllime paqësore dhe për mision paqësor. Faleminderit shumë. Your Honor, Mr. Madhu Krishan, with your delegation, Mr. Mayor of Sokol Halitje, local and central levels of institutions, dear guests from Albania, ladies and gentlemen, Albanian people have always dreamed of peace, but for peace they also worked. From the example of Mother Teresa and many other pacifism personalities. But today, this epithet is given to the man who always had peace mission, and this mission has proved in the past, is working for this mission in the present, and it will continue in the future. This title is an honor for the Mr. Mayor, of course, but it's even more honor for the citizens of municipality of Viti and the Albanians beyond. In the name of the institution, I will express how thankful we are
for Mr. Malik Rishon, Honorary President of the World Academy for Peace and Prosperity, and his delegation, for this epithet called Missionary for Peace, for Mr. Mayor Sobolyanidze. We appreciate that you help us in hard times, but we are really thankful that you came here today for peace mission. We thank you so very much. You find me there. В той параюш доктор Шевки Хюсайтили до дебен герсими зоти Сокол Ханити мерати не дебен се сертификати сам дери. Бунан. Ju falemderit, miq të Kosovës, për të miq pritje të shkëlqyer shqiptare që keni organizuar sot në emër të popullit të Kosovës, të popullit të Vitisë, për pritjen e një njeriu të shquar, si do të thonë në Allahu Prishan, njeri i paqes. Edhe mënyra se si keni organizuar pritje kaq të bukur, tregon se populli shqiptar është faktor paqe, jo vetëm në Ballkan, por në çdo pjesë të globit. Më lejoni të përulem sot me respekt para dy figurave të shquara që nuk ndodhen në Disney. Më lejoni të përulem me respekt para figurës së presidentit të shquar të Kosovës, Ibrahim Rugova. Më lejoni të përulje me respekt të ashtu para një figure tjetër të shquar që unë për vetën time dhe shumë bashkëndor të mi e cilëson si supermenin e Balkanit ish ambasadorin e shquar Amerikan Richard Holbrook. Një sekret i vogël që tashmë është botuar në shumë nga botimet tona dhe në shumë shtypë botërorë, është një nga iniciatorët për këtë mision në Ballkan, ish presidenti Ibrahim Rugova së bashku me mikun e tij Richard Holbrooke. Pra janë ata dy iniciatorë. Që ma deleguar mua të drejtën për ta drejtuar këtë mision, unë që vinë nga një cepi, Shqipërisë largë nga Çamëria. Ka ardhur koha që ne vërtet të tregojmë se jemi faktor paqe jo vetëm në Ballkan, në Evropë, por kudo në botë. Prandaj edhe misione të tilla kanë filluar të instalohen në Kosovë, në Shqipëri dhe kudo që ndodhet populli shqiptar në pritjet e kufitit shtetëror. Jam shumë krenar sot që të nderojmë një figurë si Sokol Halim, biri Kosovës, i cili është vërtet një komunar, është më afër faktorit të paqes, më afër njerëzve, më afër komuniteteve, më afër njerëzve në veshëmësi. Pra është vërtet një misionar i ri. Ne para dy vjetësh i propozuam OKB-s 10 misionar paqe. Ndërmjet tyre i propozuam Ibrahim Rugovën, i propozuam dhe disa figura të tjera duke filluar edhe me Pjetër Arnorin në Shqipëri. Njëri si Gandhi i Ballkanit, Ibrahim Rugova, dhe tjetri si Mandela i Ballkanit, Pjetër Arnor. I kemi propozuar dhe figura të tjera dhe jemi të nderuar të propozojmë figura të tjera midis shqiptarëve të Shqipërisë, ashtu edhe midis shqiptarëve të Kosovës. Jam i nderuar të kemë mik sot doktor Madhur Prishan. Doktor Madhur Prishan është një nga figurat më të shquara të botës së paqes. Është pjesë e familjes Gandhi dhe një nga bishepët e filozofisë së Gandhi. Atë filozofi që përfaqësoi vetë Gandhi, përfaqësoi Martin Luther King, Mandela, përfaqësoi dhe Ibrahim Rugova në Ballkan dhe Pjetër Arnori në Shqipëri. Pra, është një filozofi
și filozofii e mare, ce ofron njerëz, që të skrion vatra të qeta, vatra pacire. Dhe atë që dhe dje e kemi mësuar në libra, sot një nga përfaqësuesit e këtyre e kemi realisht midis nesh, doktor Madhu Prishan, kryetari i Akademisë së Paqes Botërore, si dhe kryetari ndjeni i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet. Është tashmë miku i shqiptarve. Ka dhe një arsye të madhe pse është miku i shqiptarve këtë personalitet. Është njeriu që midis shumë bamirësve është bekuar nga Nën Tereza, kjo figurë e madhe shqiptare. Nën Tereza, në një moment ku kishte mbledhur gjithë bamirësit kryesor të botës, si doktor Madhu Prishan, si pas traditës shqiptare, bëri një përsheshtje me qumësht dhe e lëkoi doktor Madhu Prishan me dorën e vetë, duke e bekuar që të ishte një ndër misionarët që do të punonte në çdo qytet të globit. Dhe ai, për t'ia shpërblyer këtë nder të madh që i bëri, u bë edhe miki i madh i shqiptarëve.